botanike dhe zoologjike. Në më pak se një muaj, GKKO ka sekuestruar 26 milion euro pasuri të bosëve të krimit pas kërkesave të operacionit Forca e Ligjit. Report Televizion ka mësuar se Agjencia e Administrimit të këtyre pasurive kërkon polici private për t'i ruajtur më 2 vjet. 3 antarë të së njëjtës familje humbën jetën tragjikisht në Berat pasi u asfiksuan nga gazi në nisje të cilët në pusin për vaditjen në oborrin e shtëpisë. Dy nipërit futën në 10 metra thellësi për të shpëtuar të moshuarin. Fatkeqësisht asnjëri prej tyre nuk doli i gjallë. Presidenti urdhërit të stomatologëve Nikol Deda tha se shërbimet stomatologjike do të rrisin çmimet për shkak të kostove të larta të materialeve mjekësore dhe humbjeve gjatë pandemisë. Apeli i ekspertëve të Komitetit Teknik Anti-Covid është që me lehtësimin e masave të ruhet distancimi social për të mos sjellë një valë të dytë. Qeveria është ende pa një vendim se kur do të nisë transporti urban dhe ai ndërqytetas. Pas shqetësimit për Report Televizion që ngriti për ndodhin e lumit të Tiranës, Bashkia e Vorrës thotë se lumi është në varësi të shtetit dhe jo të bashkisë, ndërsa shtoi se mbetjet vijnë nga Tirana. Velipoja bëhet gati për nisjen e sezonit turistik edhe pse nuk ka një vendim nga qeveria për hapjen e plazheve. Administratorët dhe operatorët turistik shpresojnë të hapet kufiri me Kosovën. Sportistët në Shqipëri janë në kushtet e mbijetesës, pandim financiare nga qeveria gjatë pandemisë. Situata më e vështirë është në kategoritë inferiore, futbollistët e ekipeve të bashkive asnjë përfitim. I shohim në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit, ndërsa u kujtoj se ky edicion lajmesh transmetohet live edhe në siti radio në 88 FM, ndërsa do nisim me një lajm të trisht sepse është ndarë nga jeta në moshën 84 vjeçare piktori dhe arkitekti i mirënjohur Max Velo, që prej një muaji gjendej i shtruar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza këtu në Tiranë. Ai lindi në vitin 1935 në Paris, por gjithë jetën e tij ka punuar në Shqipëri, ndërsa emri i Max Velos shënohet në listën e artistëve që do të goditeshin pas 1973-shit, pra pas plenumit të 4 të Partisë së Punës. Një dasmë gjaku që filloi të ngrem frymën revolucionare dhe në art dhe u mbyll me internime, burgime në tunele minerash, po gjithashtu edhe pushkatime apo trauma të forta. Max Velo ishte edhe arkitekt në profesion, në të njëjtën kohë piktor dhe artist, antar i ish-lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë pas shenjës së plenumit, ndërsa është dënuar më 1978 sepse vepra e tij inspirohet nga disa artistë me famë botërore, mes tyre edhe Picasso, duke ju kundërvënë metodës së realizmit socialist, e cila ishte e indoktrinuar në atë kohë. I burgosur politik për artin dhe idetë sepse nuk bënte art politik, nuk mendonte politikisht siç bëhej në Shqipërinë komuniste, ndërsa tablotet e tij u dogjën. Viktimat e arkitekturës së portreteve, vizatimet abstrakte që fillojnë në vitin 1964, po ashtu edhe shumë punë në vaje pastel të viteve 1960-1970 janë dëshmi e lëvrimit në fshehtësi të artit abstrakt dhe surrealist në Shqipëri. Lirohet nga burgu në vitin 1986, që nga koha kur në Shqipëri përmbyset diktatura, Max Velo ju rikthye jetës normale. Krijoi, pikturoi dhe shkroi duke qenë gjithashtu edhe një artist antikonformist. Është autori i disa volumeve me tregime si Palltoja e burgut, Thesi burgut, i veprës autobiografike Koha anti-shenj, i shënimeve për arkitekturën, paralele për arkitekturën dhe i albumit Jeta ime në figura, grafika të realizmit socialist dhe së fundmi albumin e tij pra me vizatime. Këto janë disa prej informacioneve më të përmbledhura pra që sollëm në lidhje me Max Velo, ndërsa në këtë moment jeni duke parë në pamje edhe një prej intervistave që jo shumë kohë më parë pra ka dhënë në lidhje me kolegen Valeria Dedaj për disa vepra të rëndësishme, por gjithashtu ka folur edhe për zhvillimet politike, të cilat pra duket se i ka përcjell Max Velo me mënyrën e tij të komentuarit, dhe gjithashtu ndoshta duke qenë edhe artisti antikonformist, pra siç e thamë më herët, dhe për këtë arsye është dënuar edhe në diktaturë, pikërisht në atë që ndodhi pas vitit 1973, që ishte edhe plenumi i 4 i partisë. Në komunikim të drejt për drejt do të kem zotin Piro Thoma, arkitekt i njohur, i cili do të na tregoj pra trishtimin me cilin e përsolli lajmin e ndarjes nga jeta të Max Velos. Zoti Thoma, përshëndetje. Një lajm i trisht besoj që ka trishtuar juve, por edhe të gjithë të tjerëve, pavarësisht se Max Velo ishin të ndarë, pra ata që e pëlqenin, ndoshta edhe ata që e donin më pak për shkak të antikonformizmit të tij që ne e thamë më sipër. Çfarë shënon kjo humbje për kulturën, por gjithashtu edhe për arkitekturën në Shqipëri?
Së pari, edhe ata që nuk e deshin, të paktën e respektonin. Pse e respektonin? Sepse Marksi ishte një artist shumë internacional. Ishte architekt, ishte piktor, ishte shkrimtar. Në piktur dhe në arkitektur ishte pioner i artit të arkitekturës moderne. Si shkrimtar ishte shumë i qiltër, shumë i drejt për drejt, shumë i sinqert, kishte një fuqi shumë të madhe të penës, të gjithë jetën dhe vuajtjet i përshkruante një vërtetësi të cilat ishin shumë bindëse për çdo njeri që lexonte. Marksi karakterizohet nga një karakter shumë i fortë, një karakter që vetëm të mëdhenj e kishin. Për të cilin karakter dallohej dhe për idealet e tjera, ky mund të sakrifikohej, ky mund të dënojë, por të mbante deri në fund. Dhe shpeshherë kjo është absurditet më i madh i kohës, që për mendimet dhe idealet e tjera dënohet njëri me një burgim të shumë vjeçar. Me gjithë vuajt që kishte Marksi, nuk u likështua, nuk u mpakt, por doli gjithmonë më i fortë. Po ai Marksi ka qenë, po ai Marksi mbeti gjithmonë. Kjo ishte karakteristika kryesore si karakter i Marksit. I qiltër, doti dhe i direkt, pa kompromis. Ndërkohë, kur e keni takuar për herë të fundit, ose kur ka qenë kontakti i fundit që keni patur me zotin Velo, zoti Thoma, dhe ndoshta për të kuptuar se si ishte edhe gjendja e tij shëndetësore, pra ka qenë më e rënduar, kam përshtypjen gjatë ditëve të fundit apo edhe ndoshta gjatë muajve të fundit, se ka patur një mungesë edhe daljesh publike që më herët i ka patur të shpeshta. Po, e keqja është se me këtë mbylljen të domosdoshme të detyrueshme që kemi tash, kisha kam kohë para karantinës e kam takuar. Sa me atë që thonë juve dilte shpeshherë, pa gjithmonë mëngjesëve hikte bënte një xhiro nga kodat e liqerit, të gjithmonë takoheshim, bënim muhabet. Po çfarë kishte cilësi për neve kjo humbje e madhe? Ishte nga pionerët e mbrojtjes së monumenteve. Ishte nga ata që ka dokumentuar, ka ndjekur ata korifejt e studimit monumenteve, si me zonjën Puzanova, me Thëdhon Popën, e tjerë. Që i ri që kërë student, ky shkonte gjithmonë në monumentet tona, pikturonte, dokumentonte, mësonte nga të vjetrit, dhe u bë dhe një mbrojtës i fuqishëm i çdo shkelje, çdo humbje dhe çdo vlere që kishte populli ynë në këtë punë. Pra, përveç arkitekturës, si tha më sipër, përveç pikturës, përveç shkrimeve si shkrimtar, atë ne humbëm dhe një njeri të madh si mbrojtës të pa epur të vlerave kulturore të vendit tonë. Ndërkohë, zoti Thoma, për të folur pak edhe për pengjet me cilat ndoshta Max Velo pra humbi jetën ose shkoi edhe në varr. Ne kemi parë shpeshherë duke patur një lloj komenti antikonformist, ndoshta edhe për zhvillimet politike edhe për mënyrën se si politika e trajton artin ose e keq trajton, për të thënë më mirë, në Shqipëri. Çfarë mund të zbulojmë më shumë ose ndonjë amanet që mund të ketë lënë Max Velo? Max kishte shumë dëshira të transmetonte, po atë që kishte gjithmonë çdo njeri në mbrojtje të vlerave morale, kulturore, artistike, të trashëgimisë tonë kulturore dhe më tej. E qartë, mirë, zoti Thoma, unë ju falenderoj për këtë ndërhyrje të drejtë për drejtë dhe ngushëllime që keni humbur një koleg, po gjithashtu edhe një mik të mirë nga sa po e përshkruani në fjalët tuaja. Faleminderit për këtë ndërhyrje. Faleminderit gjithashtu. Ishim pra me zotin Piro Thoma, arkitekt i njohur, i cili na ka sjellë edhe një herë në vëmendje figurën e Max Velos, i cili është ndar nga jeta ditën e sotme në moshën 84 vjeçare, pra pasi vuante nga një anemi e rëndë, ndërsa prej kohësh ndodhi në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, aty ku po merrte edhe mjekimin nën kujdesin e mjekëve, të cilët fatkeqësisht nuk kanë mundur ta mbajnë në jetë sepse ditën e sotme ka mbyllur syt përgjithmonë. Ishte plenumi 4 i vitit 1973 që duket se aty i
i ka dhënë edhe goditjen më të madhe, pra duke e dënuar bashkë me disa artistë të tjerë, sepse vepra e Max Velos frymëzohej nga veprat e artistëve dhe piktorëve më të njohur ndërkombëtar, duke përmendur këtu Picasson, që ishte diçka që binte tërësisht kundër parimeve dhe indoktrinimeve që kishte bërë në atë kohë diktatura e kohës. Do të ndjekim shkurtimisht një intervistë që Max Velo ka patur në lidhje me Report Televizion dhe me kolegen Valeria Dedaj për disa prej veprave të tij dhe rikthehemi sërish pas pak së bashku. Piktori dhe arkitekti i njohur Max Velo na rrëfen gjurmët e lëvizjeve të valltarëve, dasmorëve dhe gjymtarëve në albumin e botuar së fundmi Vizatime shqiptare. Teksa rikthehet në retrospektiv, ai kujton se si në vitet 1957-60, nëpërmjet marrëdhënieve të moshuarve dhe të rinjve nga veriu në jug, ka prekur fundin e një epoke biblike mira veçare primitive në Shqipëri. Ky primitivitet ka qenë zbulimi i tij më i madh që sikundër tregon për Report TV, i ka hapur perden ku luaj shfaqja e artit modern. Zoti Velo, riktheheni në botimin e një albumi që kanë qendër etnosin shqiptar, vallet, kostumet, por edhe traditat të cilat sot ndoshta nuk gjenden më në shoqërinë tonë. Këto vizatime përkojnë që në vitet 60 deri në ditët e sotme. Si i keni ruajtur? Eksaktësisht filloi në vitin 57 deri më sot. Unë jam shumë i rregullt në ruajtjen e gjërave, përveç shkatërimit që më bëri sigurimi i shtetit që ka marrë me qindra punë, ka marrë dhe nga këto. Po, unë personalisht i ruaj dhe fakti ka treguar që koha nuk i ka dëmtuar. Do me thënë, kam qenë një njeri që gjithmonë kam zgjedhur materialin më të mirë dhe më të kushtueshëm. Mua më pëlqen të shfrytëzoj gjithë teknikat, sepse teknikat njëkohësisht kanë shprehje të ndryshme, ta plotësojnë atë që do ti. Dhe këtu kam lavi, kam me pen, kam me kallam, kam shumë teknika. Tashti, përveç saj që tash, do me thënë, unë kam pas gjithmonë një kënaqësi që kontakti me këta njerëz primitiv. Cilat janë ato vende që keni shkuar nga afër për t'i parë, për t'i krijuar këto kontakte? Në fillim ishin ato që ishin më afër. Dhe më afër ishin gratë malësore të Tiranës në Pazarin e Tiranës. Nga Shëngjergji, nga Shumëria, ja këto. Kjo për shemb, këto janë nga... Por i vajzave të Shumërisë. Po. Dhe sikur se shifni, çuditërisht këto mua më shpjegonin artin modern. Kjo është intervista e fundit e Max Velos e dhënë për gazetaren e kulturës të në Report Televizion Valeria Dedaj, të cilën keni mundësi ta ndiqni në vijim gjatë programacionit të televizionit tonë, ndërsa ne do të ndryshojmë temë të informacioneve tona me ngushëllimet për familjen Velo. Baret dhe restorantët që pritet të hapen pas datës 18 maj do të kenë rregulla strikte higjiene dhe të distance sociale. Në udhëzimin e Ministrisë së Shëndetësisë të publikuar në e-Albania renditen rregullat që duhet të ndjek personeli dhe klientët, por nuk do të lejohet askush të frekuentojë këto ambiente nëse ka temperaturë 37.5 gradë. Baret dhe restorantet që pritet të hapen pas datës 18 maj do të kenë rregulla strikte higjiene dhe desinfektimi të vazhdueshëm në mënyrë që të sigurojnë shëndetin e punonjësve, por edhe klientëve që do të vinë. Udhëzimet e Ministrisë së Shëndetësisë janë publikuar në portalin e-Albania. Asnjë person me temperaturë 37.5 nuk lejohet brenda subjektit. Nëse punonjësit shfaqin simptoma, duhet telefonuar menjëherë mjeku i familjes. Çdo punonjës duhet të deklarojë të përgjegjësi nëse ka pasur kontakt me persona të prekur nga COVID-19. Për klientët duhet të sigurohet në hyrje një desinfektues duarsh jo më pak se 60% alkool. Baret dhe restorantet duhet të sigurojnë sapun, letër dhe desinfektues dhe desinfektim të gjithë ambientit 2 herë në ditë.
Baret dhe restorantet do të punojnë në fashën orare 5 mëngjesi deri në orën 17:30 dhe vetëm në pjesën e jashtme të tij. Punonjësit do të jenë gjatë gjithë kohës me maska dhe doreza dhe do të desinfektojnë e lajnë shpesh duar, sidomos pas marrjes së parave nga klienti. Personeli i barit duhet të qëndrojë 1.5 metër larg nga klienti, ndërsa nuk lejohet kontakti fizik mes punonjësve apo mes palëve të tjera. Distanca nga pjesa e pasme e një karrikeje në pjesën e pasme të një karrikeje tjetër të jetë të paktën 1 metër larg e përrjedhor klientët ta shohin përballë njëri tjetrit nga një distancë prej të paktën 2 metra. Rekomandohet shmangja e paras kesh dhe ofrimi i shërbimeve me kartë krediti. Subjekti bar, kafe ose restoran duhet të sigurojë një korridor të dedikuar për klientët deri në nivelin e arkës dhe një korridor për dalje nga ambienti. Punonjësit e arkës desinfektojnë duart pas çdo veprimi me kesh. Baret dhe restorantet duhet të vendosin shenja virtuale në dysheme, shirita me ngjyra ose shenja për t'u treguar klientëve respektimin e distancës fizike. Vajtja dhe ardhja në punë kryhet duke ruajtur distancën 2 metra. Albania është kthyer në institucionin më të rëndësishëm online gjatë ditëve të fundit, që ka përcaktuar kohën se kur duhet të dalim, sa duhet të qëndrojmë jashtë dhe kur do kthehemi në shtëpi, por pavarësisht kësaj Partia Demokratike deklaron se po përdoret nga kryeministri Edi Rama për të vjedhur të dhënat e qytetarëve. Në një komunikim të drejtë për drejtë kam zëdhënësen e kësaj force politike, zonjën Ina Zhupa. Zonja Zhupa, faleminderit që jeni me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit për ftesën. Mersi. Kemi pak minuta kohë në dispozicion që besoj do t'i shfrytëzojmë në maksimum. Fillimisht, çfarë të kërkon Albania më shumë se rrjeti social Facebook apo çdo rrjet social tjetër që po u regjistrove në të, duhet japësh numër telefoni, emër mbi emër, adresën e saktë, emailin. Pra çfarë ka Albania që kërkon më shumë se rrjetet sociale që i përdorin gjithë shqiptarët në masë? Albania është një organ që mbahet me taksat tona, paguhet me taksat e shqiptarëve dhe është një organ shtetëror qeveritar. Në qoftë se në rrjetet sociale për cilat ju e dini jeni ndjeni që ka pasur edhe thirrje nga Kongresi Amerikan për të kuptuar se si përdoren të dhënat në Facebook apo në rrjetet tjera sociale dhe kanë garantuar që këto të dhëna dhe ende është një debat nuk përdoren, në rastin e Albania ne kemi konkret se si ata kanë përdorur të dhënat që qytetarët kanë futur për të marrë lejen për dalje qoftë me makinë tani qoftë përpara për fashat orare, për t'ju dërguar një email të personalizuar, pra me emër dhe mbiemër, dhe duke i kërkuar që të japin opinionin e tyre për sa i përket një sondazhi që e bënte kryeministria. Pra një sondazh në shërbim të Edi Ramës. Ndërkohë që edhe vetë pyetjet e sondazhit, ju mund t'i shikoni, unë i kam publikuar dhe mund t'i klikoni edhe vetë, janë të tilla që janë pyetje thelbësisht politike dhe indoktrinojnë edhe përgjigjet që do jepet. Pra rezultatet të shkëlqyera në punën kundër Covidit a ndikoi edhe ky vendimarrje e kryeministrit. Pra janë një student i vitit të parë, nëse do bënte pyetje të tilla në metoda kërkimore, do ngelej sepse nuk quheshin pyetje të një sondazhi. Ndërkohë që nga ana tjetër ne këtë e dim, pra jemi në dieni që e kanë përdorur për këtë rast, por nuk e dim për çfarë do t'i përdorin tjetër, kur duhet jepnin garanci që këto nuk do të përdoreshin për qëllime të kryeministrit apo për qëllime të tjera politike. Se në fundit kryeministri i përket një partie politike, është mazhorant, është kryetari një partie dhe ti duhet të jesh institucion që të shërbes shtetit. Pra, të bësh pyetje në lidhje me veprimtarinë shtetërore, jo në lidhje me rezultatet të shkëlqyera të punës së zotit Edi Rama, se këto pastaj ngjan me kronikat e të vëshës. Kur ka pretendime kaq të mëdha për Albanian, imagjino çfarë pretendimesh duhet të ketë zonja Zhupa për votimin elektronik, ku forca qeverisëse në pushtet më pas do e marrë vesh se çfarë ka votuar secili prej qytetarëve shqiptar përmes një sistemi elektronik i cili implementohet dhe kërkohet me forcë nga Partia Demokratike. Nuk është e vërtet, sepse sistemi elektronik që ne kërkojmë është një sistem që është implementuar edhe në vende me demokraci siç është USA. Në qoftë se në SBA ka një debat për të dhënat e Facebookut, nuk ka ndonjë debat se si qeveria mund të hyjë. Ka një debat sepse akuzohet shpesh Rusia që mund të ketë ndërhyrë në elektronik për të ndihmuar fitoren e Donald Trump dhe besoj jeni informuar për këtë. Po jam e informuar, ashtu se që jam e informuar që akuzat u mbyllën. Unë mendoj që sistemi online do të, në qoftë se duhet flasim për sistemin elektronik, unë mund t'ja u shpjegoj se si nuk ka asnjë lidhje midis të dhënave që jepen për një komision dy partijak apo një komision qendror zgjedhjes që do të menaxhoj, pra nuk janë të dhëna që jepen qeverisë, të dhënat e sistemit elektronik të një votimi online. Ato janë
të dhëna, të cilat do të gjenerohen në anonimitet, pra ti nuk do të dish kush do të e ka hedhur votën. Janë të tilla sistemet që dhe menaxhohen nga një institucion, siç është KQZ-ja sot, apo siç do të jetë KQZ-ja mbase reformës zgjedhore, që është edhe për tu parë, që do të jetë një komision i cili është institucion parimisht do të jetë i pavarur. Pra, rregullohen rregullat e lojës në mënyrë të tillë që të gjitha palët, sepse sot është majorancë Partia Socialiste, nesër në një sistem që nesër do të jetë majorancë Partia Demokratike, përsërit mos kalohet që PS-ja të marrë pjesë sepse mendon se mund ta manipulojë në sistem elektronik Partia në pushtet. Zonja Zhupa, gjatë kësaj kohe ju keni aplikuar në Albania dhe nëse jo, si keni lëvizur, me çfarë leje? Në fakt, unë jam zëdhënësja e Partisë Demokratike dhe për shkak të funksionit politik edhe kam lëvizur, por nëse jam drejtuar her pas here për shkak të ditëve të fundjavës apo ditëve që nuk kisha aktivitet politik, në numrin 55-155 për të kërkuar leje në rast se nuk kisha për punë, pra në rast se duhet të dilja jashtë asaj që ishte funksioni im politik. Por unë mendoj që çështja sot më e rëndësishme është në fakt se si çështja e të dhënave personale ndikon në tërësi në çështjen e të drejtave të njeriut që po shkelen në Shqipëri dhe në tërësi neve duhet të fokusohemi më shumë, pra kjo është një ndër çështjet, ne duhet të fokusohemi në atë që sot po vuajnë shqiptarët. Sot ne nuk kemi më një pandemi nga Covidi, sepse shifrat e Shqipërisë janë shumë të mira. Sot neve kemi 38 pacientë të shtruar në spital, ne sot po vuajmë nga një pandemi ekonomike dhe mendoj që të gjithë duhet fokusohemi se si të japim propozimet tona, se si të mund të bëjmë që qeveria të reagojë në këtë situatë ku biznesi ka nevojë dhe qytetarët kanë nevojë më shumë për ndihmë. Shkurtimisht edhe pyetjen e fundit, zonja Zhupa. Në këtë moment situata është e qetë dhe për këtë jemi të gjithë ndihemi mirë sepse prek jetët tona. Po kush mban përgjegjësi për shembull për deklaratat e mëhershme qoftë të liderit të opozitës zotit Basha apo dhe ish-kryeministrit zoti Berisha që po fshihen në raste kurba është ende më agresive dhe ka përmëtej edhe fshehje viktimash. Për shembull, mund quhet kjo një përhapje paniku? Në fakt, përhapje paniku mund të quhen deklaratat e kryeministrit Rama, teksa na jepte arkivole në Facebook, se është na thoshte që do bëhet hataja, që do vdesim të gjithë, që jemi në luftë dhe vetëm luftë. Po ka një dallim midis do vdesim dhe kanë vdekur, zonja Zhupa. Po, kanë vdekur, tha dhe kryeministri, kanë vdekur në Itali dhe do vdesin edhe në Shqipëri. Po pra, ndërsa përfaqësues Partisë Demokratike thonë që kanë patur, ka shumë viktima që janë fshehur dhe besoj kjo është e rëndë. Po, por kjo nuk përhap panik më shumë se sa mira arkivole që i përkasin një vendi tjetër, si të qoftë. Nga kryeministri Rama si ardhmja jonë. Pra, e ardhmja jonë, si pas kryeministrit Rama, ishin ato arkivole. Ndërsa si pas kryetarit të Partisë Demokratike dhe ish kryeministrit, ka disa vdekje të fshehura që kjo është treguar nga rastet qytetarët që i kanë dhënë edhe Report TV në disa intervista, se si tregojnë që kanë qenë të smura, apo nuk kanë vajtë të bën tampone, apo janë vdekje të dyshimta. Tani të thuash realitetin për hap panik, të tashmen dhe thua që ardhmja jote është vdekja, nuk përhap panik, këtë mund të thoni vetëm ju. Jo, nuk po e themi ne bëjmë pyetje zonja Zhupa, konstatimet u mbesin partive politike gjithmonë se ata kanë llogari për dëm para popullit, ne një pult kanë në dorë qytetarët, o na ndjekin ose ta ndjekin. Absolutisht, dhe unë ndaj pranova që të vi që të thoja të vërtetat e mia për t'ju thënë që vërtet në këtë rastin tuaj, vërtet paniku është në atë që do ndodhë në të ardhmen. Pra nuk panikon se njerëzit për të shkuarën për 2, 3, 5, apo 10, apo 20, apo 200 viktima, të cilët janë për të konfirmuar dhe kanë thënë vetë. Kurse nga ana tjetër, neve kemi arkivole, dhunë, jepte protesta duke thënë që kështu do cilët qeveria nëse ju dilni, ndërkohë që ata ishin protesta në vende diktatoriale. Kjo vërtet për panik, besoj se dhe ju jeni dakord me mua. Zonja Zhupa, faleminderit shumë për këtë ndërhyrje të drejt për drejt. Gjithmonë jemi pritur për të transmetuar dhe për të publikuar çfarëdo që keni kundër qeverisë apo kundër kujdo tjetër. Faleminderit. Faleminderit shumë për këtë. Ishim në këtë komunikim të drejt për drejt me zëdhënësen e Partisë Demokratike, zonjën Ina Zhupa. Ne do të vijojmë me të tjera informacione më njëherë pas sigles.
Një ngjarje tragjike është shënuar sot në një familje në Berat ku humbën jetën 3 persona antarë të së njëjtës familje. I moshuari Qendror është futur në pusë në fshatin Dyshnik, por dyshohet se ka hasur në një xhep gazi dhe më pas është asfiksuar. Në ndihmë kanë shkuar 2 nipat, por fatkeqësisht asnjëri prej antarëve të familjes nuk mundi të dalë gjallë. 3 antarë të një familje kanë humbur jetën tragjikisht në fshatin Dyshnik të Beratit. Ata janë asfiksuar në thellësi të pusit të ujit që përdornin për vaditje. Ngjarja e rëndë ndodhi mëngjesin e së njëjtës në familjen Hoxha. Fillimisht ka hyrë në pus 75 vjeçari Qendror Hoxha, i cili po përpiqej të rregullonte shkallët e pusit 10 metra të thellë. Ai është asfiksuar nga gazi dhe ka kërkuar ndihmë. Për ta shpëtuar ka hyrë në pus nipi, Gentian Golashi, 44 vjeç, as ai nuk ka mundur të dalë gjallë prej andej. Më pas ka hyrë nipi i dytë, Neim Hoxha, 46 vjeç, i cili u nxorr nga zjarfikset në gjendje të rëndë, por ndërroi jetë rrugës për në spital. Ngjarja ishin në shkallë atje në të ryra ata njëri pas tjetrit. Njëri pas tjetrit, donin të nxjerrin njëri tjetrin në birin e nes. Ishin një par shkallë tash. Edhe i nxuarën. Edhe nuk i nxuarën dot, se la gazi. Shërbimet e policisë, zjarfikset dhe ambulanca shkuan në vendin e ngjarjes rreth 40 minuta pas ishin njoftuar nga familjarët. Drejtori i policisë së Beratit tha për mediat se ishte e pamundur shpëtimi i tyre. Patën vështirësi ekipet e zjarfiksit të policisë për t'i nxjerrë nga pusi dhe për t'i respektuar si njerëz. Në momentin që ne bëm gjitha përpjekjet për t'i çuar në spital dhe për t'i rikthyer në jetë, ishte e pamundur për arsye se të 3 arritën në spital në gjendje që humbur jetën. Ndërsa një grua e afërme e familjes Hoxha shprehet mes lotësh se janë rritur në një familje. Si ka ndodhur, si ishte? Ka ndreur fare, qira një pas shkallë, se futu brenda e beate keqa kur dua të bindë në shi. Qendror Hoxha e kishte marrë në shtëpi për të arritur djalin e motrës, Gentian Golashin, i cili kishte mbetur jetim, por fatkeqësisht mbetën të vdekur në pus, bashkë dhe me nipin tjetër, djalin e vëllait të 75 vjeçarit. Në më pak se një muaj, gjykata speciale ka sekuestruar 26 milion euro pasuri të botës krimit dhe kaq pas kërkesave të bëra nga operacioni Forca e Ligjit. Ndërsa për ato të paralajmëruara si pasuri që do të përdoreshin nga shteti, Report Televizion mëson se Agjencia e Administrimit të këtyre pasurive kërkon polici private për t'i ruajtur për një periudhë 2 vjeçare. 26 automjete, 7 banesa, apartamente dhe vila deri në 4 kate, 3 parcela në plazh Durrës si edhe një kompleks në Shijak e një karburant janë aset të cilat me vendim të shkallës së parë të gjykatës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit janë sekuestruar pas kërkesës së operacionit Forca e Ligjit. Report Televizion ka siguruar listën e vendimeve për të cilat GKKO ka marrë dhe konfirmimin e sekuestros nga Agjencia e Administrimit të Pasurive të sekuestruara. Vendimi i parë mban datën 2 mars 2020, ndërsa vendimi i fundit, për të cilët tashmë pronat kanë kaluar në administrim të shtetit, i përket datës 25 mars 2020, që përkon edhe me periudhën e pandemisë COVID-19. Sipas këtij raporti rezulton se prona me vlerë më të madhe është ajo e familjes Hajri, ku rezulton kompleksi Golden dhe subjekti Karburant, ndërsa vilat e vëllezërve Hajri janë të sekuestruara, por janë lënë në përdorim të familjes. Sipas aktit normativ, i cili prej 31 janarit të këtij viti është në fuqi, çdo pronë e botës së krimit apo me para të pajustifikuara kalon në sekuestro dhe brenda 6 muajve poseduesi i saj do duhet të bindë gjykatën me justifikimin e pasurisë. Në rast të kundërt, kjo pasuri kalon në pronësi të shtetit dhe sipas ministrit të Brendshëm Sandër Leshaj, ato do të përdoren për ambiente sociale, përfshi shkolla, qendra shëndetësore, komisariate policie. Ligji parashikon që pasuritë që do të konfiskohen, do të kalojnë kryesisht në interes publik. Agjencia përkatëse e administrimit të aseteve, e cila parashikohet të kalojë tek Ministria e Brendshme, do të ketë detyrë që të administrojë në funksion publik. Kur them funksion publik, besoj kuptoni, shkolla, qendra shëndetësore, komisariat policie e tjera. Deri më tani asnjë pasuri nuk është vënë në përdorim, paçka se kjo deklaratë e Leshaj daton në 18 shkurt 2020. Por cila është vlera e këtyre aseteve? Edhe pse ende nuk ka një tabelë zyrtare për vlerën e këtyre mjeteve me çmimet e tregut, vetëm automjetet, të cilat janë prodhime të viteve të fundit dhe të blinduara, arrin në vlerën e 1.5 milion eurove. Ndërsa vilat, resortet dhe bizneset e vëna nën sekuestro pas vendimit të OFL, SPAK dhe miratimit të gjykatës në shkallë të parë arrin në vlerën e 25 milion euro.
Kjo pasuri e sekuestruar aktualisht ruhet nga komisariatet përkatëse në zonat ku ato ndodhen, ndërsa Report Televizion ka mësuar ekskluzivisht se prej 4 majit të vitit 2020, Agjencia Administrimit të këtyre pronave ka hapur një tender për polici private për t'i ruajtur. Ky tender parashikon një periudhë 2 vjeçare me një operator ekonomik që do të paraqitet për të dhënë ofertën. Jo zyrtarisht, burime nga policia e shtetit thanë se vetëm ruajtja e aseteve të sekuestruara për gjatë 24 orëve ka blokuar mbi 120 efektiv në të gjithë vendin, duke bërë roje me turne dhe vënë në vështirësi trupën policore. Pas dorëheqjeve dhe procesit të vettingut që ka bllokuar disa prej hallkave të rëndësishme në gjykatën e lartë, zgjedhja e 3 anëtarëve e ka zhbllokuar këtë ngërç duke rikthyer gjykatën në funksion. Gjykata ka dhënë 3 vendimet e para që i përkasin rekurseve administrative, ndërsa garanton për publikun se po punon çdo ditë për të zgjidhur ngërçin prej 35.000 dosjesh të mbartura. Pas më shumë se një viti nga bllokimi total dhe stokut të dosjeve prej 35.000 të tilla të mbartura, gjykata e lartë nis nga puna. 3 vendimet e para i përkasin rekurseve administrative të depozituara në këtë gjykatë, të cilat prej muajsh flinin në arkivat e kësaj gjykate. Rifillimin e punës në këtë gjykatë e bën me dije zyra e shtypit, e cila thotë se menjëherë pas emërimeve të 3 gjyqtarëve të rinj në gjykatën e lartë, mbledhja e gjyqtarëve përcaktoi ndarjen e gjyqtarëve në kolegje civile, administrative dhe penale, trupa gjykuese, si edhe një metodik mbi përdorimin e mënyrave më efektive që garantojnë shqyrtimin dhe gjykimin në kohë më të shpejtë, të arsyeshme dhe me cilësi të një numri të madh të çështjeve gjyqësore. Në një prej vendimeve ku i paditur është Këshilli i Qarkut Kukës, kolegji administrativ i gjykatës së lartë ka vendosur prishjen e vendimit dhe kthimin për rishqyrtim edhe në çështjen e dytë mos pranim rekursi. Por si do të kryen këto gjykime? Me përbërjen e trupës me 3 antarë me Sokol Zadushin, Ervin Pupën dhe Ilir Pandën, gjykata e lartë sqaron se kolegji administrativ ka filluar shqyrtimin e çështjeve dhe në vendimarrjen e tij referuar kushtetutës dhe kuadrit të ri ligjor që normon zhvillimin e gjykimit në gjykatën e lartë, orientohet drejt një kuptimi dhe zbatimi të drejtë të ligjit. Qëndrimet e mbajtura nga kolegji administrativ konsistojnë në interpretimin juridik të çështjeve që orientohen në disa drejtime kryesore, si shqyrtimi i dosjeve gjyqësore administrative për të cilat është ngritur çështja e përcaktimit të jurisdiksionit, do të gjykohen në dhomë këshillimi pa praninë e palëve, mbi bazën e dokumenteve nga një trup e përbërë nga 3 gjyqtar. Aktualisht gjykata e lartë funksionon me 4 gjyqtar nga 19 që përcakton ligji organik që duhet të ketë në trupën e saj. Me të tjera zhvillime të rëndësishme nga aktualiteti, na njeh tani një blok informacione shkurt. Një dyqan lulesh në qytetin e Fierit ka rënë prej 3 grabicëve. Njëri prej grabicëve ka hyrë me forcë drejt edhe te stërtari duke marrë xhiron ditore, e cila ka qenë rreth 15.000 lekë, ndërsa 2 të tjerët kanë qëndruar tek dera si roje për të kontrolluar lëvizjet. Menjëherë pas vjedhjes ata janë larguar me shpejtësi, ndërsa në kërkim të tyre kanë vendosur uniformat blu. Disa banor të një pallati të dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit në lagjen nr. 5 në qytetin e Durrësit, në mënyrë të përsëritur kundërshtojnë vendimin e Institutit të Ndërtimit, i cili ka vendosur që godina është e riparueshme. Banorët deklarojnë se pallati është shumë i dëmtuar dhe kërkojnë një rinspektim më të thelluar. Banorët e fshatrave Taronin dhe Fushbardh në bashkinë e Gjirokastrës prej 2 ditësh janë ngritur në protestë, pasi prej më shumë se një viti përballen me mungesën e ujit vaditës. Sipas tyre, ky problem ka ardhur për shkak të dëmtimit të kanalit të ujit nga firma ndërtuese e rrugës Ura e Kardiqit Delvin. Ato kërkojnë zgjidhje të menjëhershme, në të kundërt, prodhimet do të thanë dhe humbja do të ishte kolosale. 150 pako me ushqime u janë dhuruar familjeve në nevojë në bashkinë e Elbasanit dhe Gramshit nga ambasadori i Bashkimit Evropian, Luigi Soreka, dhe ministri i jashtëm Gen Cakaj, në kuadër të situatës së krijuar nga Covid-19. Në fjalën e tij, Soreka tha se qytetarët nuk do të jenë të vetëm në këtë luftë. Koronavirusi nuk ndryshon 2 rregullat kryesore të provimeve të maturës. Drejtorisha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore Rezana Vrapi njoftoi se çdo maturant ditën e provimit nuk duhet të ketë celular me vete dhe të mos komunikojë në mjedisin e provimit. Në të kundërt, ata do të penalizohen për 1 vit rresht. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia inspektoi sot punimet për rikualifikimin e bllokut në Kodër Kamës. Velia tha se fal këtij investimi e gjithë zona nuk do të vuajë më nga ujërat e zeza apo përmbytjet dhe se vjeshta do të na gjejë me një bllok model.
Pas shumë pikpyetjeve të bëra nga politika e media në qoftë se ka vërtet një komitet teknik të ekspertës, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama vendosi ta mbyllte ditën e sotme online, pjesët e cilit janë disa prej mjekëve, epidemiologëve dhe infeksionistëve të njohur, të cilët janë duke shërbyer në luftën e parë me COVID-19. Në të u diskutua në lidhje me zhvillimet e rëndësishme që kanë të bëjnë me lehtësimin dhe hapjen e mëtejshme të masave, ndërkaq që duhet patur kujdes nga vala e dytë e COVID-19 kurdo që të vijë, ndërsa pa një datë është transporti publik. Pas 18 maj, sipas kryeministrit, 90% e masave do të jenë liruar. Është hedhur dritë për situatën e COVID-19 në Shqipëri nga Komiteti Teknik, teksa mjekët raportuan tek kryeministri Edi Rama. Mbi këto të dhëna, qeveria do të riformulojë masat lehtësuese në javët e ardhshme, ndërsa deri në 18 maj do të kemi një lehtësim në masën e 90%. Pas zgjidhje mbetet transporti publik me autobus, furgon ndër qytetas apo brenda në qytet, për të cilët ende po diskutohet gjetja e një formule. Deri në datën 18 ne do jemi 90% të liruar. Mbetet shqetësim është transporti publik me autobus apo me furgona, sidomos ndër qytetas, po dhe në qytet. Po shikojmë akoma të gjejmë një formulë kompromisi lidhur me këtë. Por pavarësisht shifrave të referuara nga mjekët, kreu i qeverisë shprehu shqetësimin për një valë të dytë, kur thotë se qytetarët mund të dorëzohen në pushtetin e COVID-19. Njerëzit fillojnë të harrojnë që faktikisht jemi të hapur, po e kemi mes nesh armik të padukshëm, edhe nëse nuk respektojmë ato rregullat e thjeshta, mund të bien bre një invazioni tjetër. Vala e dytë, si kundër e kam dëgjuar për jush, është faktikisht një dorëzim i njerëzve për shkak të sjelljes gabuar. Këtë shqetësim e shtron edhe mjeku infeksionist Ritankalo, sipas të cilit virusi nuk do të zhduket, ai do të jetojë mes nesh dhe në vjesht, ai do të jetë i ndërthurur me sëmundjet respiratore. Me hapjen graduale që është logjikisht që do të ndodhë dhe që do të vijojë përsëri në këtë mënyrë, ajo që mua si specialist më brengozë, hapet mos konsiderohet si shqyrje, për atë mos heqjen dorë nga ato premisa të mira të sjelljes ndaj vetes dhe ndaj mjedisit ku njerëzit jetojnë dhe punojnë, por të respektojnë ato në vimësi. Një rikthim me këmbë në tokë pavarësisht shifrave inkurajuese ka bërë drejtoresha i SHP Albana Fico, e cila rendit prioritetin e punës së komitetit, monitorimin e zbatimit të masave, protokolleve për bizneset dhe gjurmimin e thelluar. Besoj nëse do të vijojmë në këto shifra, të cilat janë inkurajuese, por nuk ka vend për vetë kënaqësi, mbase do të jemi në gjendje që vlerësimi i lehtësimit të masave të mos bëhet në inkremente 2 javore, por 1 javore. Kryetarja e Komitetit Teknik dhe zëvendës Ministri e Shëndetësisë Mira Rakacolli sqaroi se cilat janë kriteret mbi të cilat masat lehtësohen apo shtrëngohen në luftë me Covid. Nuk i kemi arritur ato tregus të cilët do t'ju propozonim që të qëndronim në stand-by. Kemi thënë që tregusi ditor do të ishte mbi 15 raste nga mesatarja, që normalisht sot e kemi 11 raste në ditë, për shtrimeve ke 90-ta, normalisht që refer doktoresha Jada jemi tek 30-ta, dhe ato që do të ishin në kujdesin intensiv do të ishin mbi 20. Analizat serologjike që po kryen për grupet në risk si mjekës, stafet mjekësore dhe punonjësit e uniformave blu do të japë një panoramë dhe më të qartë për situatën. Shqetësimit të ngritur në media se virusi ka qenë prezent në Shqipëri prej muajit janar, përgjigje zyrtare vjen nga mjeku Ritankalo, Najada Çomo dhe Andi Koraqi. Nga rezultat që kam parë, nuk mendoj që ne kemi pasur Covid që më përpara. Imazheria e cila jep atë ground glass opacification, të cilat merren si signifikative për COVID-19, nuk janë specifike vetëm për këtë sëmundje. Pra duhet të kombinuar disa elementë së bashku dhe analizë një çik gjatë këto cilë midis shumë specialistëve për të shtrirë këto kufit kohor. Qoftë muaj janar, qoftë muaj shkurt, që ne ishim me një vëmendje të jashtëzakonshme, nuk kishim raste të shtuara për të identifikuar në shërbimin efektiv nuk mund të pasur kursesi persona të infektuar nga Covid-19.
Presidenti I urdhrit të stomatologëve Nikol Deda ka deklaruar se pandemia COVID-19 do të krijojë probleme edhe në këtë sektor, ku si pasojë e shtimit të kostove do të ketë edhe rritje çmimesh. Situata COVID-19 duket se do të ndikojë edhe në rritjen e çmimeve të shërbimeve stomatologjike. Ky fakt është pohuar nga vetë presidenti I urdhrit të stomatologut Nikol Deda gjatë një lidhje live për Report TV. Sipas tij, gjithçka është rrjedhoje kostove të shtuara dhe dentistët janë të lirë të vendosin për çmimet. Këto kushte të shtuara kanë edhe kosto të shtuar. Çdo klinikë dentare, çdo dentist është I pavarur te fatura, te rregullat e tregut, është I pavarur në konceptet e tij. Është shërbim I lirë intelektual dhe çmimet përcaktohen nga vetë dentisti, kostot shtuar. Covid-i, shërbimi I dentistrisë në kushtet e Covid-it ka kosto të shtuar. Kam drejt të referoj asnjë çmim, çdo dentist është I lirë te klinika e tij të afishojnë çmimet dhe janë të lirë në këtë iniciativë. Shohin koston, shohin ato problemet e tregut sipas interesat tyre dhe këto janë ato që I vendos tregu, si vendos urdhri stomatologut. Filtri I parë mes klientëve dhe dentistëve për mbrojtje nga infektimi do të jetë telefoni. Faza e parë që përshkruhet në protokoll, dentisti do të komunikojnë me qytetarin, filtri I parë është telefoni, do informohet për historikun e smundjeve të tij frymëmarrjes, të organeve të rëndësishme që mund të ketë smundje kronike, raportet me Covid-in, mund të ketë ndonjë njeri të familjes që ka kalu. Pastaj, me një punë në minimum të aktivitetit në klinikat dentare duhet të jenë dentistat tepër të kujdesshëm në javën e parë të punës edhe në javën e dytë. Dentisti punon me një protokoll tepër trept kur ka pikpyetje. Bashkëpunimi sa më I mirë I doktorit, I dentistit me pacientin I shërben suksesit si për pacientin edhe për dentistin për klinikën dentare. Klinikat dentare do të lejohen të hapen më datë 11 maj, por me kushtin që të zbatojnë në mënyrë rigoroze protokollet e sigurisë. Pika turistike e Velipojës po bëhet gati për të pritur pushuesit për sezonin e ri, I cili duket se nuk është shumë larg, edhe pse ende nuk ka një vendim përfundimtar në lidhje me zhvillimin e plazhit dhe pushimeve nga ana e qeverisë. Administratorët dhe operatorët turistik shpresojnë të hapet kufiri me Kosovën, nga është edhe numri më I madh I pushuesve, pasi deri më tani pjesa më e madhe e rezervimeve janë anuluar. Velipoja është e boshatisur këtë fillim maji, ndryshe nga vitet e tjera kur kishin mbërritur turistët e parë. Çadrat ende nuk janë hapur, në breg shihet vetëm një fadrum me njësisë administrative që po heq mbeturinat nga rëra. Situata e krijuar nga pandemia e koronavirusit ka ndikuar në anulimin e prenotimeve për muajt prill, maj dhe qershor. Administratori I Velipojës Altin Kaçi tha për Report Televizion se mbyllja e kufive, veçanërisht me Kosovën, ka sjellë një dëm të madh ekonomik për turizmin në Velipojë. Nga kontaktet e mia që kam me administratorët e hoteleve, më rezulton që deri tani rreth 80% e rezervime janë të kanceluara, është një pjesë që ka mbetë një 20% që akoma nuk janë të konfirmuar as ata. Përfitoj nga rasti që t'ju bëj thirrje të frekuentohet Velipoja, siç I themi ne të blejmë shqip. Ndërsa Lek Marku, që ka një restorant në Velipojë, kërkon që qeveria të marrë sa më shpejt vendimin për të hapur plazhin. Ai shpreh se është I gatshëm të përgjigjet masave të reja për distancimin social dhe higjienën. Edhe tani, domethënë, në fillim këtij muaji ne pritim që qeveria, domethënë, ta vende I fije në lëvizje, domethënë, atë gjykimin e saj, që fillimi I kësaj jave të përkondën domethënë me hapjen edhe me lehtësimin sadopak të kushteve dhe të formave të saj që për ta toleruar një farë maset hapjen e sezonit në Velipojë, duke respektuar ato format edhe kushtet që ka vendosur. Nuk ka rezervime të sakta, domethënë që I kemi parë gjatë viteve të tjera, edhe sikur stononi diçka, domethënë këtu,
Edhe prandaj domethënë them edhe herë, përsëris edhe herë, duhet një dritë jeshile sadopak. Ndër vite plazhi i Velipojës ka qenë një ndër më të frekuentuarit në vend dhe ka një vijë bregdetare prej 14.5 kilometra me rrugë kurative dhe det të pastër. Pushuesit më të shumt janë nga Kosova, por edhe vendasit kryesisht nga qytetet e veriut. Në një kohë që gjithë vendi vijon të jetë në masa shtrënguese për luftën kundër Covid-19, një grup qytetarësh kanë thyer rregullat e karantinës duke protestuar në sheshin Skënderbej në Tiranë. Aktivistët, mes të cilëve edhe ambientalisti Sazan Guri, kanë cilësuar situatën të ngjashme me diktaturën, pasi sipas tyre nuk ekziston rreziku i koronavirusit. Ata kërkuan që vendi të kthehet në normalitet dhe të hiqen masat shtrënguese. Aktivistët nuk kishin marrë leje në polici. Për këtë arsye, efektivët blu ndërhyn për të shpërndar protestuesit, çka solli edhe tensione mes palëve dhe shoqërimin në komisariat të 6 aktivistëve. Mosgjetja një tregu për prodhimet e tyre dhe djersa e shkuar dëm duket se ka bërë që të zgjedhin një formë tjetër fermerët e Lumalasit, të cilët kanë hedhur patatet me të cilat pretendonin të mbarin familjet e tyre. Ata kanë kërkuar nga institucionet të gjejnë sa më parë një zgjedhje, pasi për ta janë e vetmja mundësi pune dhe përrjedhoj mbijetese. Në këtë fushë, fermerët e fshatit Lumalas kanë hedhur mijëra ton patate. Mundi dhe puna 1 vjeçare e fermerëve që kultivuan këtë kulturë bujqësore është këtu, ndërsa humbjet e shkaktuara si pasojë e mungesës së tregut arrin 10 miliona lek. Bujqësia prodhon, por nuk shet dot. Një fakt të tillë tregojnë tonelatat me patate të mbetura stok në magazina dhe flakja e prodhimit bujqësor në fushat e fshatit Lumalas të Korçës. Importi patates nga Kosova, por edhe mungesa e lëvizjes për shkak të pandemisë, paralizoi tregun duke zeruar shanset e shitjes për këtë prodhim. Si vjet neve kemi prodhuar 20.000 kuintal patate. Prodhimi vjetor. Nga kjo kemi shitur vetëm 12.000 kuintal dhe 8.000 kuintal që sot janë gjendje. Çfarë do bëni me këto 8.000 kuintal? Me këto 8.000 kuintal 2.000 kemi hedhur vetëm dije. Prodhim ka mbetur stok, e pare punës neve na blokon shumë malli i futur nga Kosova, sidomos patatja. E pare punës ka një subvencionim nga shteti që ka 400 euro për hektar për të mbjell. 1 hektar e mbjell patate, ajo merr 400 euro subvencionim, që këtu ne jemi të penalizuar. Fermerja Lulieta Shaullari tregon se humbja është e konsiderueshme. Në 2 javët e fundit patatja në Lumalas është shitur në kosto me 10 lek për kilogram, por tashmë shitjet kanë stopuar. Domethënë që para 15 ditësh edhe këtej filloi nën kosto me 100 lek të vjetra, po dhe kjo nuk është më, nuk ka më. Pak ose shumë u subvencionuan nga shteti. Një pak lufte që e quajti kryeministri. Tashti ne, si bujqësi, nuk jemi të penalizuar nga kjo pandemi? Nuk ka ardhur një njeri të thotë që zotëri urdhë 5 lek për këtë dëm që të shberë. Fermerët ndihen të braktisur nga shteti e të në Kukës. Në fshatrat e Shishtavecit, shitja e patates me të cilët fermerët e kësaj zone sigurojnë jetesën është bllokuar. Unë kam mbjell 5 dilim dhe kam marrë 100 kuintal patate dhe ato i kam stok, do me thonë nuk po shiten. Edhe ndajnë çmimin e marrin këtu për shembull 200 lekë dhe e shesin 600, 700, dhe me thonë fitojnë 300 tonë na që e mbjell, 300 fitojnë këto që vinë e marrin. Banorët thonë se prej më shumë se 2 muajsh, patatja ka mbetur stok dhe e groposur për shkak të mungesës së tregut. Sot për sot kam 70 kuintal. Nuk ka kërkesa dhe kanë mbet stok. Tanë vitin për këto patate punojnë. Me këto patate qesim tarnat. Inshallah shtetin më të marrin nga jashtë pa hek tarnat. Patatja është kultura kryesore bujqësore që mbillet në këtë zonë malore dhe një nga të paktat mundësi ekonomike që kanë banorët e zonës. Shishtaveci njihet në të gjithë Shqipërinë për pataten e tij. Zakonisht tregtarët e shumicës vinë dhe blejnë pataten direkt nga fshatarët, por si vjet për shkak të pandemisë dhe masave shtrënguese për Covid-19, kjo nuk ka qenë e mundur. Do të flasim edhe për informacionet të ndërkombëtare, ku Greqia dhe Kroacia janë 2 vendet e para të cilët janë duke menduar hapjen e kufive pas izolimit total të shkaktuar nga pandemia globale e Covid-19. Gjithsesi, liderit e Unionit do të shpalosin protokollin evropian pas 15 majit që do të parashikojë masa deri diku të unifikuara për pandeminë.
Greqia dhe Kroacia duket se po shkojnë drejt rihapjes së kufive pas emergjencës Covid, kurse shumë vende të Bashkimit Evropian janë shprehur pro të ashtu quajturës pasaportë shëndetësore. Gjithsesi, liderët e Unionit do të shpalosin protokollin evropian pas datës 15 maj. Teksa optimizmi po mbizotëron sot kudo, protokolli evropian nuk ka marrë ende formë, por hipotezat të ndryshme janë hedhur në tryez. Thuajse të gjitha vendet janë shprehur se do të jetë nevojshme për të lejuar lëvizjen e lirë në kontinent e ashtu quajtura pasaportë shëndetësore për të shmangur rrezikun e përhapjes së infeksionit nga koronavirusi dhe që do të shpëtojë sektorin e turizmit këtë verë. Kroacia ka njoftuar se po mendon të rihap kufijt pas 15 majit dhe se do të hap plazhet e saj në mungesë të koordinimit evropian. Autoritetet e shëndetësisë kanë deklaruar se plazhet do të jenë të hapura për turistët këtë verë, pavarësisht nga pandemia e koronavirusit, kurse ekzekutivi kroat nuk ka përjashtuar marrëveshje të veçanta me Sloveninë, Çekinë, Austrinë, Poloninë dhe Gjermaninë për të krijuar një zonë turistike me qark të mbyllur. Greqia fqinje në fakt po mendon për një plan për të rihapur turizmin që nga një koriku. Ministri grek i turizmit Haris Theoharis tha se dikasteri që ai drejton dhe ekipi emergjencës shëndetësore është duke punuar me protokollet mjekësore që do të duhet të ndjekin turistët të cilët do të vizitojnë Greqinë, por me të gjitha gjasat do t'ju kërkohet rezultati negativ i të paktën një testimi. Dhe ndërsa pritet që Bashkimi Evropian të përcaktojë udhëzimet e nevojshme të rihapjes për destinacione turistike, Greqia ashtu si edhe vendet e tjera të Europës jugore po përpiqet që të shpëtojë sektorin e turizmit nga kolapsi total. Në 27 vendet e Bashkimit Evropian, turizmi ka rreth 23 milion të punësuar. Sipas një studimi të Demoskopika, 40.000 biznese në sektorin e turizmit janë në rrezik, duke shkaktuar kështu humbjen e mbi 184.000 vendeve të punës. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh, por të gjitha informacionet e tjera nga vendi, rajoni dhe bota, të shoqëruara edhe me video, keni mundësi të gjeni në çdo kohë duke klikuar në adresën shqiptaria.com. Mos harroni edhe seksionin Info Covid për lajme të mira dhe përgjigjet pyetjeve që nuk i dini nga pandemia globale, gjithçka duke klikuar në partnerin zyrtar të Report Televizion. Pas pak Majda Bezade me Atak Show, ndërsa bashkë takohemi në orën 20, deri atëherë mirupafshim.